tashme shumë prindër referojnë që fëmija i tyre nuk bën kërkesa, nuk po përdor fjali, por ka një gjuhë specifike të përshkruar të tillë si ka mësuar fjali të caktuar nga filmat vizatimor dhe i përdor ato kur gjendet në një situatë të caktuar natyrale. Për shembull, ka mësuar fjalin sa shumë makina dhe përdor këtë fjali sa herë që shikon makinat në rrugë, makinat në parking, shikon frutat dhe thot vjershën e frutave, shikon kafshët dhe thot këngën e kafshëve. Nga njëra anë, prindi mund të mendoj që fëmija po përdor fjali me disa fjalë, por në fakt, kjo tregon që fëmija po e zhvillon gjuhën nëpërmjet një procesimi të plot gjuhësor dhe kjo mund të jetë shenjë e autizmit. Pra, fëmija po përdor fjali, por këto fjali janë skripte. Atëherë, ajo që duhet bëni është të konsultoheni me profesionist në mënyrë që të ndihmoni fëmijën tuaj të zhvilloj gjuhën, të rrisë repertorin verbal dhe komunikues.